Opinioni i dërguar nga Komisioni Venecias për reforma në drejtësi synon të jap një garanci më shumë realizimit të kësaj reforme nga klasa politike shqiptare. Në një takim me gazetarët, ekspertët e Partisë Demokratike që kanë punuar mbi draftet e reformës, theksojnë se ky opinion ndihmon në shkëputjen e gjyqësorit nga ndikimet politike. Draft raporti i Komisionit të Venecias analizon dhe gjen tërësisht të drejta, shqetësimet të opozitës dhe gjithë opinionit publik për problemet që pasqyron të përmbajtje e draftit lidhur me kapjen politike e sistemit. Ky dokument çmonton skemën e kapjes politike e drejtësisë dhe është udhërrëfyesi më i mirë, më profesional për të ecur drejt një pakete që do të garantojë largimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar, eliminimin e frymës dhe praktikave korporativiste në qeverisin e pushtetit gjyqësor, rritjen e përgjegjshmërisë dhe instalimin e mekanizmave të fortë dhe të qëndrueshëm llogaridhënës. Kreu i grupit të ekspertëve në Selim Blu Keleda Libeja i parashtroi edhe 8 rekomandimet e Komisionit të Venecias. Spari, e gjithë skema institucionale e organeve të sistemit të drejtësisë duhet të rishikohet dhe të thjeshtohet. Së dyti, të qartësohet se kush është përgjegjës për të vendosur për masat disiplinore për gjyqtarët e gjykatës kushtetuese, çështje e cila nuk është e prekur në projekt amendamentet kushtetuese. Së treti, të qartësohet se vendimet e gjykatës kushtetuese të kenë forcë detyruese të përgjithshme. Së katërti, gjykata kushtetuese duhet ketë kompetencë për të shqyrtuar më spaku procedurën e miratimit të amendamenteve kushtetuese, një nga çështjet më të debatuara. Së pesti, roli i Ministrit të Drejtësisë në Inspektoratin e Lartë të Drejtësisë dhe në Këshillin e Lartë Gjyqësor, ish KLD-ja, duhet të rishikohet për të shmangur konfliktin e interesit që paraqet prezenca e tij. Së gjashti, rregullimet institucionale duhet të rishikohen me qëllim eliminimin e konfliktit të mundshëm të interesave. Së shtati, Ministri i Drejtësisë nuk duhet të marrë pjesë në tribunalin disiplinor. Së teti, kushtetuta të përmbajë parimet e përgjithshme që përcaktojnë procesin e emërimit të gjyqtarëve dhe të prokurorëve, bazuar kjo në këto linja kryesore: për zgjedhje e bazuar në merit, procesi hapur kandidimi, procedur transparente për zgjedhje, pluralitet kandidatësh. Një nga çështjet kryesore që parashikohet nga ekspertët e Komisionit të Venecias është edhe shmangja e rolit të Ministrit të Drejtësisë në çdo aktivitet të institucioneve të larta të gjyqësorit, qoftë edhe si vëzhgues. Kjo sipas ekspertëve demokrat ka si qëllim shmangjen e ndikimit të pushtetit ekzekutiv mbi ato të drejtësisë. Komisioni i Venecias thekson se roli i Ministrit të Drejtësisë në Këshillin e Lartë Gjyqësor duhet të rishikohet dhe të reduktohet. Nëse ministri do të ketë kompetenca për fillimin e procedurës disiplinore ndaj gjyqtarëve, duhet të bëhet e qartë se ai nuk luan asnjë rol të mëtejshëm në mbledhjet e Këshillit në të cilën kjo çështje do të diskutohet, qoftë edhe në pozicionin e vëzhguesit. Ministri nuk duhet të jetë prezant. Pse? Sepse tikon pikërisht në vendimarrjen e institucioneve të drejtësisë. Siç ishte edhe çështjet e tjera, edhe për prezencën dhe për impaktin që ka ministri i drejtësisë sipas kësaj skeme, duke inspektuar, duke kontrolluar inspektorët e Këshillit të Lartë Drejtësisë, të cilët inspektojnë gjithë gjyqtarët e prokurorët, duke kërkuar të marrë masa sipas draftit ndaj të gjithë anëtarëve të KLD-s, të cilët kanë nënhyqëm gjithë sistemin gjyqësor, ndaj anëtarëve të Këshillit të Lartë Prokurorisë që kanë nënhyqëm gjithë prokurorinë. Pra, ky pushtet i jashtëzakonshëm që ishte dhënë
përfaqësuesit të ekzekutivit, ministrit, duhet të ikë. Ekspertët e opozitës theksojnë se draftet e hartuara në bashkëpunim me majorancën do të pësojnë ndryshime të thella, duke u bazuar tek opinioni i Venecias, por edhe në punën që po bëjnë ekspertët e Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët janë përfshirë në mënyrë aktive në këtë proces. Draftet do të kenë ndryshime thelbësore që do të vinë nga propozimet e bëra nga ekspertët e opozitës, do të vinë nga rekomandimet e dhëna nga raporti i Komisionit Venecias, si dhe në mënyrë të padiskutueshme dhe nga gjetjet që kanë dalë në tryeza të rumbullakta të zhvilluara me gjyqtarë dhe nga prokurorët. Rishikimi draftit, për irtë së vërtetës, ka filluar të paktën prej një muaj, mos gaboj, një muaj e ca, në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ekspertët e Partisë Demokratike, ekspertët e misionit e Uralius, ekspertët e Obdatit, kanë filluar rishikimin e draftit për ta përshtatur atë me standardet më të mira dhe me propozimet të ardhura nga ekspertët e opozitës deri dje dhe me rekomandimet që vinë edhe nga Komisioni i Venecias. Por, pavarësisht gjithë punës që është bërë deri më tani nga ekspertët e të dyja forcave politike, nuk dihet ende se cila do të jetë kosto e realizimit të reformës në letër, por edhe zbatimit të saj në praktik. Në ka një nga defektet kryesore, kjo reformë, është pikërisht fakti që në momentet e para nuk është parashikuar asë një mekanizm, zdyti asë një shumë, se cila do tjetë kostoja, jo thjesht dhe vetë për shkrimin e amendamente kushtetuese dhe ligjore, po për zbatimin e tyre. Është e domosdoshme që buxhetin e shtetit të parashikohet paraprakisht dhe të përlogaritet madje paraprakisht në mënyrë që kjo reform të jetë e suksesshme deri në fund. Deri më sot nuk ka, në fakt. Opozita ftoi të gjitha forcat politike që të përfshihen seriozisht në muajt e ardhshëm në realizimin e kësaj reforme për të zbatuar të gjitha rekomandimet e Komisionit të Venecias.